Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në A2 Debat. Kur Prokuroria e Përgjithshme kërkoi arrestimin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri në tetor të vitit 2017, socialistët refuzuan me arsyetimin se indicjet dhe dyshimet e arsyeshme të prokurorëve nuk mjaftonin. Deputetët e mazhorancës kërkuan prova nga prokurorët para se ta dorëzonin kolegun e tyre në duart e gardianëve të burgut. Ky qëndrim ishte në bazë të argumentimit të votës kundër të Partisë Socialiste në parlament për arrestimin e Tahirit dhe tashmë po përgatitet të jetë pjesë e rregullores së kuvendit. Në nenin 65 të rregullores së kuvendit, socialistët kërkojnë nga prokurorët të paraqes provat që ka për arrestimin e një deputeti. Opozita ka kundërshtuar ashpër nismën që e bën akoma më të vështirë arrestimin e deputetëve. Sipas demokratëve, po tentohet të rikthehet në kuvend imuniteti deputetëve. Përse socialistët po këmbgulin për ta bërë më të vështirë arrestimin e politikanëve? A lidhet kjo me krijimin e prokurorisë speciale dhe si do të ndikojë në luftën kundër korrupsionit? Për këtë temë do të bisedojmë me deputetin e Partisë Socialiste, zotin Xhemal Qefalia, dhe kreun e Partisë Demokristiane, zotin Nart Ndoka. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në A2 Debat. Unë do doja ta nisja me ju, zoti Qefalia. Pse ka kjo këmbgulje për të ndryshuar rregulloren pikërisht në këtë moment? Ju që në hyrje të fjalës tuaj citua të rastin e zotit Tahiri dhe fakti që mazhoranca asaj kohe vendosi me vot që prokuroria të kryente të gjitha veprimet e saj, por mos kalonte në arrestimin e saj, tregoi edhe një herë që pas ka qenë të drejtë pasi të gjitha veprimet që u kryen nga akuza, kryesisht nga akuza italiane, zoti Tahiri tashmë i ka të zbardhura dhe të lënë të kuptohet që një veprim i tillë ka qenë një ndërmarrje politike nga Partia Demokratike për të njollosur figurën e një ish-antari të kabinetit qeveritar. Për aq kohë sa prokuroria ka hetuar dhe u bën gati mbi një vit dhe vazhdon ende të shtyej seancë pas seancë në një kohë rreth 3 muaj për të zgjatur hetimet, tregon që ende asgjë nuk është vërtetuar nga akuzat politike të cilët vazhdojnë t'i bën ish-ministrit të Brendshëm të mazhorancës, zoti Tahiri. Gjithsesi u folët për zotin Tahiri, po megjithatë ku merr shkas kjo nismë? Këtu duhet ketë parasysh që vetë fjala dhe implementimi që është bërë sot në Komisionin e Ligjeve ka të bëjë me një rregullore të kuvendit. Dhe rregulloria asnjëherë nuk merr të fuqinë e saj nëse nuk miratohet nga dy palët. Tu kemi nuk ka gjë konkrete sepse ka të bëjë me krijimin e SPAK-ut apo krijimin e institucioneve të drejtësisë, por përkundrazi që mos instrumentalizohet dhe mos të jetë e politizuar, pavarësisht se kush është në pushtet, duhet që do e mos, pse jo, të shikohet si një mundësi që prokuroria kur të ngrejë akuzat atyre të ketë të bazuar mbi fakta dhe me prova, dhe jo mbi indicie politike siç ndodhi në rastin konkret. Zotë Ndoka, shihni se një përpjekje për të rikthyer imunitetin e deputetëve? Normalisht është pak më tepër se as, për faktin që në çdo moment rregulloria e parlamentit, e cila është kushtetuta e jonë në një farë mënyrë e funksionimit të kuvendit të Shqipërisë, është bërë me konsensus. Pra, çdo ndryshim thelbësor ndër vite edhe hartimi i kësaj rregulloret është bërë nëmjet konsensus të gjitha forcave politike. Për faktin që është ajo çfarë na orienton ne, na drejton ne, pra është kushtetuta jonë. Për faktin që ka pas disa herë tendenca nga ana kësaj mazhorance, apo edhe përpara mazhorancës, përpara në hyrje të njëanshme, duke përdorur mekanizma bllokues, në rastin konkret për sistemin e drejtësisë, për të krijuar një lloj mbrojtje artificiale politike për politikanët të cilët janë nën akuzë nga prokuroria. Dhe kjo është krejtësisht absurde, për faktin që ne kemi pasur një imuniteti më tepër është që i mburojë një politikanit, në rastin ton, por edhe në politikën evropiane botnore, më tepër mbron politikanët opozitar apo dikush brenda mazhorancës që ka tendenca që ta kritikojnë kryeministrin, qeverisjen. Pra, janë disa element në politikë që shpeshherë bën sulme të pjesës edhe sistemin drejtësisë, interferon nga politika. Edhe për këtë arsye ka patur një lloj imunitetit për pjesën e politikanëve. Këtë e hoqëm, pavarësisht në mënyrë demagogjike u bë edhe ajo
heqja dorë nga imuniteti, tash kërkohet një masë tjetër. Kjo tregon frikën, pasigurinë dhe kaosin që ka kjo mazhorancë për hir të realitetit, për faktin që ka qeverisur 6 vite, është në agoninë më të madhe të saj, ka disa ministra, ish ministra të akuzuar për korrupsion, disa tashmë janë thjesht deputet, dhe po diskutim që kryeministrit i linë e domosdoshme që t'ju sigurojnë gojën atyre, jo arrestin, pra donë që ato t'jenë në heshtje, mos flasin nesër për ballës së drejtësisë dhe përpiqet të japë një garanci, një mbrojtje politike që është kjo mazhorancë, jemi ne që do t'ju mbrojmë nga drejtësia. Kjo po diskutim që krijon një hendek jashtëzakonisht madh mbi asaj që ne jemi sot për një drejtësi të pavarur, për reformën në drejtësi. Pra, kjo mazhorancë nuk ka as besimin, megjithëse sot e ka kapur sistemin e drejtësisë. Kemi një prokurore e cila është pjesë e rilindjes edhe produkti i saj. Kjo nuk është e vërtetuar. Jo, kjo është një realitet, pra edhe nga ky prodhim i veti, përsëri kjo mazhorancë ka frikë. Pra frika i kalon kufit edhe të asaj kapjes që këto e kanë normalisht de facto. Kjo është një aventur, realisht është një aventur të nëshosh rregulloren e Kuvendit të Shqipërisë në mënyrë të njëanshme, pa konsensus, të pa argumentuar dhe thjesht nga frika momentale me cilën ndodhet kryeministri. Nëse edhe flasim për afera korruptive në gjithë historinë e pluralizmit shqiptar, një person abuzon në Shqipëri, kryeministri. Nëse nuk don kryeministri, nuk mund të abuzojnë as ministri. Jo më deputeti, se është fare jashtë influencave. Pra një deputet nuk ka as një lloj mundësie ligjore, edhe sikur të ketë dëshirën që të korruptojnë ose të punojnë në mënyrë të korruptuar, nuk ka asnjë lloj hapësire ligjore legale për të bërë një gjë të tillë. Nëse dëshiron kryeministri, atëherë bën pjesë të korrupsionit edhe deputet. Pra, siguria më e madhe tek ne ose toleranca maksimale nga heqja e imunitetit, nga përballja me sistemin e drejtësisë do të fillonte së nga kryeministri dhe kabineti qeveritar. Pastaj deputetët janë pjesë numrator e një mazhorancë, thjesht një mekanizëm votimit në Kuvendin e Shqipërisë. Kush e ka radhën ta zotëria Libreja? Jo, lidhur për të përgjigjur pyetjes tuaja, dohet t'i thojë kolegut tim që duke ardhur nga Komisioni i Ligjeve, e di shumë mirë që në kushtetut dhe në ligje dhe në hierarkinë ligjore është e përcaktuar që ka një farë shkallë dhe nuk mundet rregulloria të zhbëjë kushtetutën për aq kohë sa në kushtetutë dhe në ligj është përcaktuar që deputeti, jo vetëm deputeti, po cili do individ për të cilën prokuroria ngren akuzë ka të drejtën të hetojë pa patur parasysh imunitetin, duke vënë në dieni kryetarin e parlamentit. Kështu që nuk është rregulloria që e mbron në rastin konkret as kryeministrin, as ministrin, as deputetin. Rregulloria është një ndërmarrje e përbashkët, një veprim i përbashkët që ndërmarrin deputetët për të vendosur disa rregulla që kanë të bëjnë në përgjithësi për ushtrimin. Nismë në mënyrë të njëjtën. Pasi kushtetuta nuk e zbën kushtetutën rregulloria, zoti Ndoka. Po diskutojmë se nuk është rrezik rregulloria. Nuk është rrezik. Ka treguar koha dhe eksperjenca ka treguar përmirësimet në rregullore dohen nëpërmjet një konsensus. Kjo është norma elementare. Po qëse nuk do ishte këtu, të jesh i bindur që mazhoranca, paktën në dijenin time dhe si antari i Komisionit Ligjeve, patjetër që do kërkoj mendimin edhe të gjithë kolegëve të tjerë. Nuk kemi si Partia Demokratike që ishte në pushtet që me drejtë cituat juve që i hartonte vetë rregulloret. Ndërkohë që ne kërkonim të merrnim fjalën kur ishim në opozitë në parlament dhe kryetaria e parlamentit ose mazhoranca asaj kohe thoshte nuk ka rregullore. Sot kryeministri flet aq kohë sa flet dhe lideri i opozitës, dhe është një rregullore, një vullnet i përbashkët i kësaj mazhorance që ka bërë të mundur që ketë një rregullore të hartuar nga dyja palët dhe nuk do dalit të jesh i bindur, unë e them me përgjegjësi këtë, që nuk do ketë një rregullore të miratuar vetëm nga mazhoranca. A lë hapësirë për interpretim koncepti provave në diskutimet për autoritetin e ndoshta në opinionin publik krijon një farë impakti negativ, por nuk është kështu. Kjo është një veprim i cili është një veprim publik që po bëhet
për të hedhur dhe për të diskutuar, dhe kjo nuk ka të bëj as pak për të mbuluar dhe për të justifikuar krimet apo korrupsionin që mund të kryen individ të caktuar, që mund të jenë në mazhorancë, por mund të jenë dhe në opozit. Krimi reforma në drejtësi dhe krimi i organeve ligjore, si SPAK-ut dhe i byrës kombëtare të hetimit, do të bëjë të mundur që të gjithë politikanët do kalojnë filtr, dhe ato që sot bërtasin dhe ulërasin që janë në opozit, dhe këto që janë në mazhorancë, cili do individ i cili akuzohet për korrupsion apo për vepra të tjera të cilët është munduar të janë shkaloj me raporta ku ta diun, patjetër që do përgjigjet përpara këtyre organeve. Dhe nuk e është bën rregulloria këtë. Do ta ketë, nëse kjo rregullore mirëtohet kështu, siç po e diskutojmë, a do ta ketë më të vështirë një prokuror të arrestojë një deputet nesër? Po diskutojmë që do ta ketë mjaft të vështirë, që do të përballet me një sulm politik, me një morojë politike. Kjo bëhet qëllimisht, kuptohet që kjo nuk është një morojë për politikën tërësi. Pra kjo është një morojë për kryeministrin dhe anëtarët e kabinetit të tij. Për faktin që ju thoni që prokuroria është kapur nga mazhoranca, për çfarë i duhet? Po diskutojmë, po kjo është për çfarë i duhet? Kjo është kulmi i frikës, kur edhe kap edhe ka frikë edhe nga ajo pjesë prokurorisë që ka pasur nesër. Fjalët që ju thoni që prokuroria është e kapur, për aq kohë sa është e kapur, nuk do marrin në tash janë disa institucione që edhe mund të dalin prej darës kryeministit, që është SPAK-u, janë institucionet ndërkombëtare. Pikërisht pra ja këto që është proces, po diskutojmë se ky proces e trem këtë mazhorancë. Nëse kemi këto organe të reja që garantojnë drejtësi, atëherë pse trembet opozita? Këto janë organe kushtetuese, rregulloria nuk është se opozita trembet, opozita shqetësohet për standardet. Pra që ne po shohim një tendencë të kësaj mazhorance për të mbrojtur anëtarët e kabinetit qytetarë të cilët janë të akuzuar për afera korruptive. Për faktin që morojë është e qartë, pra që është një shumicë parlamentare e cila i mbron këto personazhe që nesër janë në akuzë apo janë realisht edhe sot në akuzë nga sistemi i drejtësisë. Kemi një prit politike për ta penguar drejtësinë, për të futur në pjesën e kuvenit të Shqipërisë. Pra edhe ato që janë në akuzë sot, ato që do të jenë nesër. Pra frika e ka detyruar këtë kryeministër. Unë e përsëris, sot kryeministri mund të ketë një lloj sigurie me ato çfarë kontrollon edhe brenda sistemit, por nesër ky kryeministër ka frikë që këto personazhe flasin. Pra kanë treguar që kryeministri akoma nuk i kishte kalitur sa duhet, pra i hodhi në rrugë dhe kërkon që në një farë mënyrë t'ju blej heshin e tyre nëpërmjet. Keni parasysh dikë? Janë disa emra, mos merremi thjesht me emra konkret, është i pari Tahiri, janë to ministra që i largoi, pra ishte një lëvizje, kishte akuza publike, kishte sondazhe që edhe vetë kryeministri e kuptonte që po vinte rralla drejt tij dhe i hodhi nga barka në ujë. Mirë, po këto personazhe nesër flasin për faktin që kanë lohatje karakteri, lohatje politike, frikë, tensione, janë shumë gjëra që lëvizjen ndërthurën në ansamblin e rilindjes. Pra janë personazhe të cilët realisht sot janë të zbuluar dhe kryeministri përpiqet që përtej asaj garanci që ai ju jep her pas here, përpiqet që t'japim edhe një garanci ligjore që do të jetë kjo mazhorancë që do t'i mbrojnë ato edhe me votat në Kuvendin e Shqipërisë. Në Këshillin e Legjislacionit për rastin Tahiri pati një debat të fortë me prokurorët e çështjes për sa i përket a ekzistojnë provat apo jo. A nuk është tagër i gjykatës kjo gjë? Jo, pati, sepse indicia që i bëri prokuroria nëse sjellim në kujtesën tuaj dhe teleshikuesve tuaj, indicia ishin disa shkrime që ishin botuar për Habilat në Itali. Pra ishin disa shkrime gazetareske kur prokuroria i kishte marrë për bazë. Dhe fakti që prokuroria italiane e zbardhi dhe nxori të pafajshëm për rastin konkret, tregoi edhe një herë që kishin bëshëm vetëm me një sulm politik, siç ndodh zakonisht rëndom në Shqipëri, një sulm i cili nuk i rezistoi akuzave të prokurorisë. Fakti që edhe sot prokuroria ka kërkuar zgjatjen e hetimeve pafund, kur po fillon viti i dytë, tregon se nuk ka asnjë lloj prove. Se po të kishte prova, do t'i kishte paraqitur. Normalisht ishte rasti më flagrant,
për faktin që bëhet fjalë për ministrin e brendshëm, pra nuk bëhet një fjalë për një ministër që nuk i ka mekanizmat e kontrollit të pengimit. Pra, ne patëm ministrin e brendshëm, i cili ishte akuzuar që kishte lëvizur me makinën e tij bashkë me trafikante në disa pika kalimit kufitar. Kush e tha pra, këtë? Kur ky ministër ka në universitetin e tij politike profesionale gjithë sistemin e kalimit, ky mund t'i zëron, mund ta fshin nga sistemi pjesën pavarësisht se këto lanë gjurmë gjithanë që zoti Rama ta fshinte edhe me prokurinë e Katanjas, aftësia e tij për deportuar përtej shtetit shqiptar, sepse këtu kishte influencë, tregoi që edhe në Katania edhe në Itali ju dha urdhër atyre, e fshin dhe nxorën pas. E para ai është një hetim që vazhdon dhe është një hetim që është mbyllur për këtë akuzë. Zoti Tahiri nuk është akuzuar në Itali, mund dalin i pafajshëm edhe në Spanjë. Indicia ka qenë, po mos merrna me raste konkrete. Ai ka probleme me drejtsinë shqiptare. Mund marrin letër për çdo shteti evropian. Indicia nga prokuroria shqiptare ka qenë, ju e dini nga gazeta që shkruajnin apo jo, nga njerëzit e Tahirit kanë probleme me drejtsinë italiane, njerëzit e Tahirit që kanë folur në emrin e ministrit, njerëzit e Tahirit që kanë pas mbrojtjen e politike dhe policisë shtetit. Mos u merr sepse s'është. Po pra, mos merremi me raste konkrete. Jo, mos u merr sepse po zgënjen teleshikuesit dhe po ju thuaj një gjë të pavërtetë. Ka patur një akuzë të ngritur nga prokuroria e Katanias, gjë për të cilën është zbardhur dhe është dhënë pafajësi. Tani e dini pse po mbahet apo jo? Çfarë kërkon sot prokuroria shqiptare? Kërkon letër porosi, ka kaluar apo s'ka kaluar zoti Tahiri Malzi. Tani mos çështje konkrete, mos futemi në çështje të një individi. Po flas si avokati Tahirit, unë po flas për fenomenin normalisht. Unë flas si avokati Tahirit, po as ju s'keni drejt të bëni prokurorin e Tahirit, sepse nuk e keni dhe kapacitetin dhe mundësinë për të qenë tillë. Unë flas për një fenomen dhe ky është fenomeni me shqetësues si ndodhi për jetë parë në shqiptare. Zoti Ndoka, fenomeni është që reforma në drejtësi do të bëhet të mundur, i cili ka abuzuar të shkojë para përgjegjësisë. Ky ishte ndryshimi esencial. Dhe ai që ishte ministri i brendshëm, në mbi kryeministri dhe dha urdhër të vriten 4 protestues, do dalë para përgjegjësisë. Dhe ai që u shmang gjykimit të abuzimit të rrugës së Kombit, do dalë para përgjegjësisë. Këtu jemi. Pse do tremben edhe të majtet dhe të djathtë? Ka një ndryshim shumë madh se raporti i zotit Basha nuk ka ndryshim të madh. Janë pro çdo hetimit dhe çdo krimit që ka ndodhur në këto vite. Nuk tani tamam partia jote. Jo partia Bashës. Jam vetvetja, nuk është punë partije. Kjo është formimi im. Por për te kësaj, pra ishte ndryshe rasti kur bëhet fjalë për ministrin e brendshëm, është ndryshe kur bëhet fjalë për ministrin e financave. Pse zoti Basha kur ishte ministri i brendshëm u vran ato apo jo? Ju kujtohet apo s'keni qenë Shqipëri? Po hetoj më zoti. Po pra, jo nuk e heton, nuk kam qenë për kratejen. Po i referohet 21 janarit. Po prandaj them se ke qenë në protestë. Po pikërisht edhe kërkoj që të ketë një hetim pa diskutim. Po nuk e kërkon qeveria më jo, sepse ky është ndryshimi midis kësaj majorancë dhe asaj që ishte. Nuk heton qeveria, nuk heton me kryeministri. Nuk është kryeministri dhe kryeprokuror dhe kryegjyqtar siç ishte majorancën e kaluar. Kjo aderon ato personazhe që ishin të grupi zjarrit i ka drejtuesat të partisë në rrethe, po për te kësaj, kjo është pjesa morale. Për pjesën ligjore pa diskutim që një majorancë ka mundësitë që edhe ta rihetojnë, nuk riheton majoranca. Jo majoranca, por ka instrumentat e vet, ka policinë e shtetit që mund të rimbledhin shumë provën. Mos thym se kjo është një temë shumë e gjatë, por ajo që është parimore, shumë mirë do të ishte se kemi një sistem drejtësie që të jetojnë gjithë. Pra jemi okay. Që besoj se do të mos ketë moroj. Mos jetë një majorancë, mos kemi një majorancë që ta ketë moroj. Vullneti i kësaj majorancë që ndërmori reformën në drejtësi, sepse ishte majoranca tjetër, nuk u kujtua që duhesh reformë në drejtësi, nuk kujtuash që ka gjyqtar të korruptuar, që ka prokuror të korruptuar. Ishte vullneti i kësaj majorancë. Unanimisht. U votua, po nisma ishte e kësaj majorancë. Dikujt duhet të jetë në një pikë. Pikërisht e asaj force e cila është progresive, që në rastin konkret. Do të shkojmë në publicitet dhe do të kthehemi sërish në studio. Jemi kthyer pra në studio me debatin. Në fakt, opozita ka aluduar sot kush e ka radhën, sa Ali Beaj. Por nuk e cakton as opozita as majoranca kush e ka radhën. Radhën e kanë organet e drejtësisë, SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Në momentin që do krijohet BKH-ja dhe SPAK-u, këto
do të shikojnë cilin do individ i mazhorancës ose opozitës ka kryer veprime të tilla korruptive apo veprime të tilla të cilët bien ndesh me ligjin. Në progres, po, kështë diçka për shtuar për ta? Për fatin e mirë ka pas një opozitë tepër të vëmendshme edhe denoncuese. Pra në një farë mënyrë opozita ka bërë edhe rolin e prokurorisë. Shumica e këtyre aferave korruptive që me vonë është detyruar edhe prokuroria që të hapin çështje që kanë indicin e opozitës, pra janë denoncimet publike, politike të opozitës, her pas herët për personazhe me javë, me rrallë, me rrjet, me dëshmitar, me personazhet të policisë, të cilët kanë bërë të mundur lëvizjen edhe të prokurorisë, denoncimin, largimin e disa ministrave. Pra, opozita i ka fituar disa kaza në këtë drejtim për hir të realitetit. Pra, edhe mungesën e këtij sistemi drejtësie, i cili është i dukshëm që ka qenë ineficient gjithandej, pra është plotësuar në mënyrë kurioze të gozimshme nga opozita, dhe ky është një realitet. Edhe opozita do të vazhdojnë po diskutim edhe denoncimet në të ardhmen, kjo është vërtet që ka radhë edhe për disa politikanë tjerë, dhe garancia më e madhe që paktën opozita ka qenë e qartë në agjendën e vet politike, duke mos mbajtur as edhe një lloj krahut apo lidhjes që interferojnë në politikën shqiptare për fatin e keq. Çdo njeri që e ka pasur të mbushur thesin e tij me prova dhe me personazhe, me dëshmitarë gjithandej janë bërë publik dhe do të bëhen edhe në të ardhmen. Edhe kjo po diskutim që e trem mazhorancën, e trem kryeministrin, për faktin që edhe ai ka informatorët e tij, e ka kthyer tashme në një shkollë spionimit. Kriminal fiction, në fakt. Përpiqet të fusin edhe në mënyrë institucionale, pra interferon gjithanej, jo vetëm te shërbimi informativ kombëtar, por gjithanej edhe për institucione të tjera, deri tek institucionet e drejtësisë. Pra, ekzistojnë, janë informacione që rrjedhin, edhe kryeministri ka qartë që çfarë pret, ku është dhe ku do të shkelin nesër. Është në raport progresin e vitit të shkuar ka pas një presion, të themi, për hapjen e negociatave për arrestimin e zyrtarëve të niveleve të larta. Ndërkohë në pranverë krijohet prokuroria speciale, ndoshta ka të bëjë gjithë kjo lëvizje ndryshimi rregullores pikërisht me këtë vështirësimin e arrestimit. Unë thash edhe një herë që rregulloria nuk është akt i cili zbën kushtetutën. Organet nuk zbën as SPAK-un as BKH-n. Nuk e zbën, por ndoshta ja u vështirësojnë. Lidhur me këtë çka thot kolegu, roli i opozitës është roli i saj që është të drejtën e saj, në detyrën e saj që të denoncojë të cilin do rast. Kemi parasysh që prokuroria e re që kryen sot detyrën është zgjedhur në 2017. Ndërkohë që kjo mazhorancë qeverisë nga 2013 dhe ka pasur një prokuror të votuar nga ish mazhoranca e dieshme. Por këto janë mësuar që të kryen edhe rolin e prokurorit, dhe të kryej gjyqtarit, dhe të kryej policit, të japin zgjidhje, ndërkohë që ditë vendim prokurorie për të arrestuar 4 gardist, jepesh një urdhër tjetër që ndalohesh. Domethënë, është në natyrën e këtyre që të bëjnë edhe të prokurorit, të bëjnë dhe protestën e dhunshme gjë për të cilën po përgatiten, dhe unë shpresoj që të jetë një protest e tillë që të mos krijojë frikë të njerëzit, që jetë një protest demokratike. Askush s'ka folur për dhun, apo është folur? E keni diskutuar me zotin Por Basha? Jo, zakonisht zoti Basha kur ndodhet në momente delikate thotë të thyeni xhamat, të shponi gomat e makinave, të dilni, të mbetun po kaluat mbi trupat tonë, do kaloj ministër i brendshëm. Domethënë ka të tilla thirrje që qytetarët janë mësuar tani më. Ka të tilla protesta që ne e dim shumë mirë, sepse mundësia për të ardhur në pushtet nuk janë protestat. Ja ku erdhi data 30 qershor, aty do mbatet, aty është gara. Kush ka të drejtë dhe kush binde elektoratin. Nuk është tek mënyra në mënyrë të sjellja në mënyrë të dhunshme apo tek hedhja e sendeve të cilët siç u dëmtua policia, domethënë janë gjëra të cilët nuk japin impakt pozitiv.
Fakti që bëhet thirrje nga disa drejtues të opozitës o djem rrëmbeni armët është e frikshme. Është e frikshme sepse po të kthehemi në retrospektiv, kujtojmë vitin 97. Tashmë ne nuk kemi ardhur në pushtet në mënyrë të dhunshme. Kemi ardhur nga votat e shqiptarëve dhe janë po shqiptarët që vendosin se cili do t'i drejtojë ato. Dhe është vota që do ta tregojë dhe me 30 qershor. Po kësaj opozite i mungon kauza, i mungon drejtimi se si mund të vinë në pushtet. Të vim të sezoni protestave që e ka paralajmëruar opozita dhe ju jeni pjesë e saj me një kërkesë për zgjedhjet parakohshme, do të jetë kaq i madh, do të arrini të bëni kaq shumë presion te kryeministri dhe qeveria sa që të shkoni në zgjedhjet parakohshme? E para, revolucionet si natyrë edhe pjesën demokratike e bëjnë të majtit, pra përmyshjet. Pra nuk jeni për revolucion. Nëse marrim edhe 97-ën, revolucion me armë, bllokime, kjo nuk do të ndodhin në pjesën e djathtë, është më tepër me zotin Basha, i cili ka dhënë prova të dukshme se ka një mentalitet krejt tjetër në përballjen e politike. Zotin Basha ka një mentalitet tjetër në politikën shqiptare, me veten e tij, edhe me gjithë liderët e tjerë, edhe me Berishin, edhe me Ramën, edhe me Nanën, edhe me Meden. Pra, zoti Basha është ndryshe prej gjithë politikanëve shqiptarë deri më sot. Të gjithë i kanë pas përballje deri në dhunë, me revolucione, me armë, me grushte shtetit, janë provuar të gjitha modelet. Zoti Basha ka treguar që është një model krejt tjetër në politikën shqiptare, madje ndonjëherë krijon edhe një lloj hendekut edhe mosbesimi të pjesa militantëve të tij, kjo sjellje dhe përqasje e zotit Basha në mënyrën më europiane të mundshme, por sot zoti Basha ka përsipër një përgjegjësi jashtëzakonisht madhe për opozitën e bashkuar në tërësi, pra për gjithë grupimin e atyre partive parlamentare dhe jo parlamentare që e mbështesin sot protestën, dhe gjitha grupet e interesit dhe qytetarët të cilët i kanë dhënë prova dhe indicit e tyre prej disa javësh, muajsh, të cilët janë në proteste përballë kësaj mazhorance. Është detyra e zotit Basha ta menaxhojnë këtë pakënaqësi popullore, këtë revoltë popullore në mënyrë demokratike. Ka një skenar kjo protest? Po diskutojmë që ka një skenar, ka një vendosmëri, do të ketë një agjendë e cila do të bëhet publike, dhe unë besoj shumë dhe shpresoj që është fundi i kësaj mazhorance në aspektin e agonisë së saj. Për faktin që ne kemi sot një kryeminist dhe një mazhorance që nuk përqëroris vendin, edhe kjo është mjaft problematike. Ju kështu thatë edhe në 2017. E tillë ishte edhe atëherë. Duket si déjà vu në fakt. E tillë ishte edhe atëherë situata, por ishte një problematik tjetër në mes, ishte një realitet krejt tjetër, ishte një përgjegjësi akoma më e madhe edhe opozicës, partitë politike nuk ishin të vendosura në këtë mënyrë si sot. Pra, sot zoti Rama është i ulur këmbkryqën në tepsinë e tij, i ka përjashtuar të gjithë të tjerët. Do të thoni që keni dhe LSI-n me vete? Jo, nuk është vetëm problemi i LSI-s apo një partie tjetër politike, është fryma e cila ekziston së paret, kjo është shumë e rëndësishme, është imazhi, është perceptimi tek qytetarët, është problemi që ka krijuar kjo mazhorancë me kësivrisin e saj, pothuajse me gjithë grupet e interesit. Sot e kemi në luftë me Akademinë e Shkencave, e kemi në luftë me artistat, e kemi në luftë me banorët e astirit, e kemi në luftë me naftetarët, e kemi në luftë me kokësian për taksin, e kemi në luftë për biznesin e vogël, e kemi në luftë me fason. Të shohim nëse do t'ju bashkohen atëherë në bulevard. Normalisht ka ardhur momenti që gjithë kjo pakënaqësi, gjithë kjo mungesë përgjegjësie të kësaj mazhorance ndaj grupet e interesit, ndaj qytetarëve në tërësi, që sot zoti Rama të përballet me këtë. E kam menuar në çdo moment që kam 1.000 vota, edhe 1 milion vota dhe Shqipëria është e imja, dhe do bëjnë çfarë të duan, si të teket mu, me taksat, me realitetin, duke e ndarë Shqipërinë si plaçk për 7-8 personazhe të botës e oligarkëve. Po. Natyrisht puna e opozitës është të flasi dhe unë ndaj lash kolegun tim që të flasi më shumë, por dua t'i sjell në vëmendje kolegut. Më kam drejtën e fjalës, nuk është. Puna jonë është të përballemi që të përballemi dhe me reforma. Natyrisht që reformat janë edhe të dhimbshme në disa raste, por ajo çka doja të thoja në kuadrin e protestave që po ndërmerr opozita, ndoshta përkon edhe me vitin 2017,
kur u vendos në çadër duke bërë edhe deklarata të tilla të forta që ne nuk futemi në zgjedhje pa ndryshuar kodin, nuk futemi në zgjedhje pa ndryshuar kryeministri, ministrat. Në rastin konkret duhet ta ketë të qartë, sepse nuk do ndodhi ajo e 2017 e zotit Ndoka kur zotit Basha do ja ofrohen ministra apo të jepet pushteti lokal në tavolinë. Zgjidhje politike ka kërkuar zoti Basha. Nuk do jetë një vullnet i qytetarëve shqiptarë të dëgjova dhe nuk të ndërhyva. Mirë është ta bëni dhe ju këtë. Dhe kjo formë për të marrë pushtet në tavolinë ka mbaruar një herë për gjithmonë. Nuk do keni më juve që të merrni disa bashki, ndoshta jo partia juaj se është brenda ambicjes, ndoshta nuk e di. Sepse ju endes jeni dakord me kodin aktual, do më thënë partitë e vogla, po flas për Partinë Demokratike, dhe normalisht unë sot isha i ftuar që do kisha në krah një përfaqësues të Partisë Demokratike, gjithsesi është në gjetjen tuaj kjo vënia përballë me kryetarin e nderuar zotin Ndoka. Është përfaqësues i opozitës, normalisht nuk e fyja as pak, po dua t'i them sepse partitë e vogla kanë ende probleme edhe me Partinë Demokratike dhe me Lëvizjen Socialiste me integrim për sa i përket bërjes së kodit. Por probleme më të mëdha kemi me Partinë Socialiste, se me ato jemi alatë. Siç duket i bashkon revolta ndaj kryeministrit Rama dhe Partisë Socialiste. Unë jam i bindur. Problemet që kemi ne janë. Unë jam i bindur që protesta do jetë një protestë qytetare, pasi pjesa tjetër, shteti, policia, organet të tjera ligjzbatuese do kryejnë detyrën dhe misionin e tyre dhe në asnjë rast nuk do godasin siç u goditën me 21 janar. E kanë përjashtuar në fakt edhe në studion ton përfaqësues të opozitës që do të ketë dhunë. Unë nuk e di. Nëse më tepër është një frikë që e ka kapur mazhrancën dhe qeverisë. Mazhranca e amplifikon fjalën dhunë tek protesta, akoma nuk kam parë asnjë personazh të opozitës, as më tepër që përgjegjësinë kryesore e ka zoti Basha. Në gjithë aktivitetin e tij politik nuk ka ndodhur incidenti më i vogël, as nuk do të ndodhë, pa diskutim që do të ketë forma demokratike deri në mënyrë maksimale për ta bllokuar dhe penalizuar këtë kryeministër. Për faktin që ky nuk është i prirur, kemi një kryeministër që në historinë e tij asa ka 6 vjeçare, nuk e ka arritur asnjëherë që të ketë një konsensus dhe një marrëveshje me opozitën në mënyrë institucionale. Pra vetëm nëpërmjet pazareve. Ishte marrëveshje që ministri i Brendshëm ju dha juve në 2017, ose vetëm kryeministri, ministri Arseni. Ai ishte një marrëveshje në kushtet e Tursnisë, në kushtet e asaj çade që nuk ishte në forma demokratike. Sa akuzoni zotin Basha. Nuk ka patjetër që e kam akuzuar dhe akuzoj prapë. Që ka qenë një veprim i injektuar. Nuk kam në kështu marrje të pushtetit lokal. Atë që unë e kam korajen, e kam marrjen e bashkive në tavolinë. Nëse ulet sërish me zotin Rama, zoti Basha, ju nuk do të ishit dakord. Çfarë fryme ekziston brenda koalicionit? Pa diskutim që në politik gjithmonë ka konsensus dhe marrëveshje. Edhe janë të dënuar ato që tulen përsëri së bashku. Por sot nuk ka as një lloj hapësire për ta bërë një gjë të tillë. Për faktin që ne kemi një kryeministër i cili nuk është i prirur drejt dialogut dhe konsensusit. Pra në gjithë aktivitetin e tij politik ka dhënë prova që nuk e bën një gjë të tillë. Nëse e krahasojmë me modelin përpara tij me zotin Berisha, zoti Berisha ka qenë kryeministër më autoritar që ka pas shteti shqiptar, por i ka dhënë konsensus që menon të paarritshme sot. Me ndryshimin e kushtetutës, me ndryshimin e sistemit zgjedhor, me ndryshimin e datës së zgjedhjeve. Cila është arsye që nuk merr pjesë opozita në ndryshimin e zoti Berisha i ka ofruar kësaj mazhrancës sotme një konsensus të paarritshëm, pra nuk mendohet një gjë e tillë. Ndërsa sot kemi ky kryeministër që i mori të gjithë to benefice, shemi kushtetutën me zgjedhjen e presidentit, të cilën e sulmon sot etj, sistemin e zgjedhjeve. Sot kemi një kryeministër që nuk e tenton, jo më ta bëjnë një gjë të tillë, por nuk e tenton konsensusin, marrëveshjen politike për standardet. Pra nuk po flasim për pushtetin, po flasim për standardet. Tani cila është zgjidhja politike? Çfarë kërkon opozita? Më konkretisht, sot ka vetëm një zgjidhje politike.
Bllokimin dhe largimin e kryeministit Rama nga qeverisja e vendit. Dhe ardhjen e Partisë Demokratike në Kjo është pa negociueshme. Bllokimin e kryeministit dhe kushtjet kryeministër. Dhe kryimin e kushteve. Kryeministri Lulzim Basha zëvendës kryeministri Nardi. E zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kryeministri do të jetë ai personazh që do dalë nga vota e lirë e qytetarëve. Po jo, përpara se të dalin nga vota e lirë e qytetarëve, i kërkonin qeveri teknike, apo jo? Ka një formula për të bërë një gjë të tillë. Nuk është rastëri. Kjo është kërkesa me të cilën ju shkoni në protestë. Këtë doni të arrini? Po pa diskutim, kjo është kërkesë e pa negociuese as me ato që vinë me protestuar më në probleme politikës. Do të jetë një protestë pa ndalim? Do të jetë apo ende nuk e keni? Do të jetë një protestë që akoma nuk ka një venimmarrje të qartë politike se si do të jetë forma e saj, por një gjë është e sigurt që do të jetë një protestë me gjitha format, me gjitha mënyrat demokratike për të arritur këtë qëllim final. Një ditore, 2 javore, 1 muajore, pra asa do të jetë presioni drejt këtij kryeministrit. Keni mosmarrëveshje me njëri tjetrin, tha zoti Qevalia pak më parë. Jo, nuk ka asnjë lloj për fatin e mirë, nuk ka asnjë lloj mosmarrëveshje brenda. Jeni dakord me Jemi dakord edhe me kodin, nuk bëhet fjalë për kodin sot, për faktin që ju keni thyrë çdo lloj standardi. Kjo mazhrancë ka thyrë çdo lloj standardit. Pra, nuk e afroi votën e migrantave, nuk afroi sistemin e votimit elektronik, pa i thej gjithë këto. Ju nuk po merrni pjesë në komisionin. Nuk ka komision në mënyrë të jashtme. Komisioni është me konsensus, arrihet forma. Po si realizohet konsensus? Duke marrë pjesë apo me korrespondencë? Duke organizuar marrëveshje dhe konsensus. Para pragë dhe ndër komisioni. Ashtu si është si ka ndodhur në këto vite të pluralizmit, ashtu si e ka bërë edhe Sali Berisha. Për 8 viteve si lideri i asaj mazhërantës, në çdo zgjedhje Sali Berisha ka ofruar konsensus për opozitën, të paarritshme. Sot kemi një kryeminist që nuk ka ofruar asnjëherë konsensus për opozitën. Pra, edhe kur ne u rikthyem në parlament, megjithëse e shembi qeverinë e tij, 70% ministrave i nxori në rrugë, u kthye opozita në parlament. Ju shqetësoni juve ky fakt apo? U kthye opozita në parlament. Heqja e ministrave dhe ndryshimi i kabinetit qeveritar. Këto shqetësime, pa diskutim se na shqetëson. Që ne erdhëm në parlament që ta thojmë fjalën tonë në mënyrë publike se pse shqetësohemi ne, jo për ministrat tuaj se. Pse nuk e thonim, pse nuk e thonim, ju nuk merrni pjesë. Nuk është problemi jonë emrat edhe ato anonim që ju sot keni në qeverisin e vendit, por ne shqetësohemi për fenomenin, për problemet që ka kjo qeveri në lidhje me qytetarë shqiptar dhe mungesën e standardeve në vend. Kjo është shqetësimi i opozitës. Dhe u përballëm me një kryeministër i cili me mekanizmin e votës, këtë mekanizëm që kërkon që të mbrojnë edhe anëtarët e kabinetit e tij nga aferat korruptive, u përballëm përsëri me këtë mekanizëm, e njëjta gjë, duke bllokuar fjalën e opozitës. Pra, shkuam në parlament, aty ku e kemi vendin ton, masi edhe institucionet ndërkombëtare na kërkonin një gjë të tillë, por edhe vetë jemi të nëzgjeshëm se aty është vendi i ballafaqimit të ideve, dhe u përballëm me një vot bllokuese të kësaj mazhërance deri në moslimin e diskutimit të liderit të opozitës apo deputetët të Kuvendit të Shqipërisë përkundrejt një ndryshimi drastik si ishte qeverisja e vendit. Zoti Qevalia, për ta mbyllur protesta madhështore që paralajmëron opozita, e frikson të themi absolutisht, për ne është diçka normale, bile ne shqetësohemi kur nuk ka protest. Ndjehemi të shqetësuar, pasi ne kërkojmë patjetër rolin e opozitës. Opozita dhe aq më shumë Partia Demokratike është një aset kombëtar që i shërben dhe ne jemi koshient edhe gjatë punës dhe gjatë reformave bëhet edhe gabime dhe në tilla raste me të drejtat që ka thënë zoti Ndoka në fillim, kur ka pasur raste të tilla menjëherë kjo mazhorancë ka reaguar. Protesta është diçka normale, nuk është e para që ndodh në vendin tonë, do ketë protesta dhe të tjera. Ne si mazhorancë kemi përpara qytetarëve një detyrim për të plotësuar ato çka i kemi premtuar në 2017 dhe po punojmë në terren për të fituar edhe zgjedhjet e 30 qershorit, të cilët janë një ballafaqim dhe një ndeshje shumë e afërt për treguar se cili ka të drejtë, opozita apo mazhoranca. Por jeni të hapur ama për të ulur me opozitën? Absolutisht është e hapur, jo vetëm në parlament, por edhe për të ulur në biseda, në takime, pse jo. Kanalet e komunikimit janë. Ky ministri që nuk është i hapur me partinë e vet.
Që kryeministri I pavotuar brenda Një përmendën qanallin tani Parti Socialiste. Ne jemi të votuar dhe kemi marrë mandatin për ta çuar Shqipërinë. Demokracisë në atë parti është kjo drejtë, pa diskutim se kur nuk ka demokraci, një parti socialist vendin ka vështirë sepse ka bërë opozitë me partinë tonë dhe ndoshta e ke disi më djesh më komod me opozitën e tanishme. Pa diskutim që një të dy janë, një edhe Partinë Socialiste, një edhe Partinë Demokratike. Edhe I kam kritikuar të dyja, nuk kam qenë asnjëherë si shtoj, as njerëz as tjetër. E kam fituar lirinë time në politikë në zoti Ndoga të marri me partinë e tij sa më shumë këshilltar, që ta afirmohen si një parti, pse jo, progresive në opozicion. Për ne kanë shumë rëndësi standardet dhe zgjedhjet dhe konsensusi politik I cili mungon. Edhe to zgjedhje janë të rrezikuara dhe në mënyrë absolute nuk gjykoj dhe mendoj që do të kemi zgjedhje lokale përpara zgjedhjeve parlamentare të parakohshme. Faleminderit që ishit në atë debat. Faleminderit dhe ju që na ndoqët, rikthehemi nesër në orën 18:00. Mirupafshim.